Vetëm ora ime kushton sa karriera e dikujt. Ky shkrim së bashku me foton e një oredore në një postim të Fisnik Stylës, ish partnerit të Fjolla Morinës, u bë më njëherë lajmë në disa portale. Fjolla Morina dhe Fisnik Syla i dhanë fund martesës pa kohë më parë. Dyshja duket se nuk u nda me mirëkuptim, pasi thumbimet në rrjetet sociale kundrejt njëri tjetrit kanë qenë të shumta. Po jeta të përballë me gjithçka, nuk jam unë as e para as e mbrëmta, ka edhe femra tjera, po femrat më kanë shumë e fort. Kështu, Fjolla deklaroi rreth një muaj më parë në të vetme ndalje të saj në emisionin Madam në First Channel të Kosovës, se tani është më e lumtur. Madje, u duk sikur hodhi edhe një thumb për ish bashkëshortin. Nëse e keni humbur një trastar, mos qani kur, pasi ai ka humbur një femër që e do, kurse ti një mashtrues. Më 8 mars, ajo vazhdon më tej duke ndarë një urim për festën e gruas. Veshnu e ndreqnu, një burr trastar nuk ju duhet sen. Edhe Fisniku, po në këtë datë poston një urim. Një nën dhe një grua besnike dhe ndershme, është shtylla e shtëpisë dhe ardhmja e shoqërisë. Por si u bë i njohur emri Fisnik Sylës? Më 19 shtator 2019, Fjolla Morina arrestohet në pikën e kalimit kufitar në Morinë, ndërsa po tentonte të hynte në territorin shqiptar me dy armë zjarri me vete, së bashku me Fisnikun dhe një shtetas tjetër. Këngëtare deklaroi asokohe se i përkisin asaj dhe se njëra ishte thjesht një çakmak për të ndezur cigare. Gjithmasa e sigurisë ndaj saj ishte arrest shtëpie, por nuk kaloi shumë kohë dhe qarkulloi lajmi se Fjolla ishte arratisur me partnerin e saj, Fisnik Syla, nga ku nuk vonuan madje edhe të martoheshin në Maldive në mars të vitit të kaluar në një ceremonie e cila u përfol për luksin e saj të madh. Ndërkohë, gjykata e shkallës së parë Kukës e dënoi këngëtaren me 6 vite burg me akuzën armëmbajtje pa leje dhe largim nga vendi vuajtjes së dënimit. Me njëherë pas kësaj, u përfol edhe për një shtatzani të mundshme, nisur nga postimet e këngëtares, u duke i disi barku i rumbullakosur, por do të ishte vetë ajo që do të mohonte këto lajme. Në një reagim për revistën Huatherë, ajo mohoi zërat se ishte sërish shtatzan. E ndërkohë vëmendja rikthehet përsëri në marrëdhënien midis saj dhe Fisnik Stylës, janë pikërisht postimet e tij, për të cilat aludohet se i adresohen këngëtares, por si qëndron e vërteta, sipas tij? Për këtë të vërtetë sipas tij, por edhe sipas pyetjeve dhe përgjigjeve që do të rezultojnë nga pyetjet e gazetarëve, kemi tani në këtë lidhje Skype Fisnikun. Fisnik, të përshëndes. Faleminderit që jemi së bashku. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Nuk e di nga na përshëndet, se nga postimet e tua tregon sa një shtet, në një tjetër, në mëngjes kishe postuar në Zvicër. Po, për momentin jemi në Zvicër. Dhe kemi orë këtu për me zgjeru bizneset familjare që i kemi, dhe ma për momentin jam vetëm Zvicër. Vetëm lëviz apo i shoqëruar nga dikush ndo një... Jo, unë nuk lëvizi kur, vetëm jam gjithmonë i shoqëruar. Ke fjalën për ndonjë shok, a partner biznesi, apo në kuptimin sentimental të fjalës me ndonjë shoqe? Jo, partner biznesi. Partner biznesi. Okej, për të vijuar me intervistën së bashku, prezantoj Andi Vrapi me mua në studio, gazetar që ndjek shumë mirë dhe komenton showbizin, dhe Albina Zeneli nga Kosova, gazetare në Zoom, emision investigativi showbizin, që ose mund të atem këshu në një loj kuptimit. Përshëndes, Albin. Përshëndetje, është knaqësime që jemi ju sot. Jeni marrë edhe me historinë e jetës së Fisnikut, keni batur debate në distancë, madje pikërisht për shkak të asaj që ju e quajtët skandal të zbulimit të jetës së mëpërparshme të Fisnikut, por pa dalë aty, unë duat mbetem tek deklarata më e fundit që bëhet lajmë. Sa lek, sa euro, sa të kushton ora, Fisnik? Por, shqyqo, nuk ka shumë rëndësi si sa kushton ora. Disa portale e kanë zbulu, moni me pa dhe aty, po nuk ka shumë rëndësi. 170 ca mi ishte shifra. Po, ashtë. Se s'më kujtohet bishti nga mbrapa, po pak rëndësi bën bishti kur është 170 a për para. 170.000 euro, apo jo? Ashtu është. Po, Fisniki nuk bën kur gjë diçka, por me gjujt në i kojë, apo diçka tjetër, ata persona që e marrin ashtu ndoshta personalisht, unë nuk kam çka më ju bo, po unë nuk bëj kur gjë absolut diçka për kujese. Në maskë krasimore e kishe dhe nuk e kishe me orën e dikujt tjetër,
ndonjë partner biznesi apo këto, po thoshe karrierën e dikujt. Për kë e ke fjalën? Jo, por as këndu në thash, do me thonë unë e kom njërën teme se si që bëj jetën time dhe nuk e kom pas për as kënd. Orën, do me thonë, është thjesht diçka që kam pas qef me postu dhe e kam bëj, por absolut, por kërkën heqë. Fisnik, ku një pytje të direkt në temë, a kushton ora jote sa karriera e fjollës? Nuk e di. S'ka asnjë mendim për këtë? Se ideja është që portalet që... Ajo e ka një karrierë gjatë, kështu që nuk e di... Do më thënë, nuk e ke fare për fjollën këtë deklaratën, e përgënjë shtronë. As pak. Po statusin e 8 marsit, se kjo deklaratë u morës që ishte për fjollën, duke qenë se vinte në vazhdimësit një deklaratë që është bërë në 8 mars, ku ndër rjesht a thuet edhe për gjitha nëna që janë të ndershme dhe që kujdesen për fëmijët, duke lëmë për të në të kuptuar që ka një mesaj të fshehur në rjeshta. Po aty ka diçka për dikën në veçanti, jo për fjollën, po them për dikët tjetër në veçanti, ka një... Jo, absolut jo, Fisnik është një person që kur ta kalon kuon me një person tjetër, do me thonë, nuk jem as i kalibrit që flasë keq për atë njeri, absolutikisht jo. Do me thënë, ti dhe Fjolla jeni ndarë nuk terma shumë të mira me njëri tjetërin, apo jo? Po, normal, e kena po që nuk funksionon lidhja jonë dhe kaq, kam baru gjithë shka. Po, qëfar ndodhi, Fisnik, në një moment ku bëhet një dasëm në kushte, kur u larguat, në një... Në Maldives, së është edhe afer. Jo, po, do me thënë... U larguan nga vendi, Fjolla ishte në kërkim. Fjolla ishte në kërkim. Largoheni, domthonë e shpallur në kërkim dhe vjen një postim i bukur për juve nga Maldive, ku po jo vetëm e shijonit, por edhe martoheni. Shumë fjalë që qarkullojnë për një shtat zani të mundshme. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi mes ju dyve? Po shiqë, tash nuk isha pas shumë qef me hi detaje, domethënë kena pona të dytë që një lidhje, okay, në fillim si çdo lidhje shkon shumë mirë, u mas nikuaj kur ta lësh personin ndoshta ma detajisht. E kena pa të dy që nuk funksionojmë si lidhje dhe e kemi shkëput gjdo gjo. Nuk isha pas shumë qef me hitë detajet, dhe me thonë, unë e rrugën tema, e rrugën e vetë edhe... Sepse fjalë të përdorura nga Fjolla, trahtar, munges besnikërie... Ka dhe zëra afër çiftit që thonë që trahtia është një arsye ndarjes. Që qarkullon në përjet. Tani nuk e dim sa e vërtet është, se Fisniku më na thot që janë ndarë në terma shumë të mirë, edhe... Dhe gjëmë, ata njerës që rrinë gjithmonë afër me, e di që Fisniki nuk është astrator, kur të është me një lidhje, bënë gjithë shka për atë lidhje, besoj që e ka po dhe krejt shqiptaria, kështu që tratëtorës e najsen nuk kisha mujt me qujt, absolut i kështë hiqë, kështu që letë flasën, s'kom qam ju thonë. Albina. Urdra, Bjetan. Se e shoj që her pasere kur përgjigjet Fisniku busqesh, qerë, si kur nuk je dakord në një masë madhe me gjyra që po thot. Fisniku nuk e kemi me taku personalisht nëse flasim si redaksi, por është ta më shumë njërë për neve që nga tetori vitit 2020, kur në redaksin tonë e mela zyrtar kemi pranu një informat për martesën që kështë e pas. Dhe me gjithë respektin për Fisnikon, në rast që dikush ka diçka kundër një redaksie, mirë është më arë në redaksi dhe me sharu dhe jo me publiku biseda cilat nuk janë adekuate. Fisniku sigurisht që është dasht me e matë vetën kure ka ditë që ka të bëj me një këngëtare që... Në momentin... Po thoshe fix në momentin që... Në momentin që po të regon të diçka që realisht ka qenë edhe arsyeja e... Shiko, marrëdhënia e Fjollës dhe Fisnikut ka qenë diapazon shumë i gjerë që është diskutuar gjatë gjithë kohës. Fillimisht u diskutua se doli out of nowhere, do më thënë nga zgjëja doli një marrëdhënie Fjollës me një biznesmen që u përfol që ishte akoma në një, ishte pjesë një familje, pra akoma nuk ishte divorcuar. Aty ishte edhe reagimi par i Fisnikut, që reagoi ashpër kundër medjave duke thënë që ishin thjesht miq me njëri tjetrin, më pas kaluan duke deklaruar me Fjollën, po me Fjollën, pastaj deklaruan që ishin për njëri tjetrin, pa ka një sër deklarata që deklarata pasardhëse përgënjeshtron paraardhësen dhe kam përshtypjen se këtë po mundohet të thotë edhe Albina.
Kështu që unë mendoj që për sa kohë Fisniku që kemi edhe prezent po thotë që është ndarë mirë me Fjollën, unë akoma nuk po kuptoj dhe deklaratat nga të dy anët e çiftit. Pra, edhe nga ana e Fjollës, që le të themi që janë gatmina, po janë kunja, siç i themi ne, janë kunja nga të dyja palët, pavarësisht se Fisniku thotë që nuk janë kunja, dhe unë mendoj që ka diçka në mes të gjithë kësaj gjë, sepse nuk është e lehtë që ti të tentosh të kalosh armë përmes kufirit për hir të një njeriu dhe të ndahesh pa një arsye që është shumë e qëndrueshme. Mendimin personal ky. Duke qenë se Fjolla dënimin e ka vuajtur për shkak se armët, ajo fillimisht ka thënë që i ka kaluar në emër të dikujt tjetër, në emër të partnerit të saj, edhe arratisja pastaj që është një akt kriminal dhe i dënueshëm nga shteti shqiptar dy herë më i rëndë se sa akti i parë. Edhe mendoj që ka diçka që Fisniku nuk është se po tregon shumë i sinqert, edhe Fjolla as nuk e ka treguar, kështu që mbetet për të parë. Fisniku është gjithmonë i sinqert. Jam i gabuar në këtë që thash para kësaj, Fisnik? Jo, ndesha mund të lidh me ty që thej më herët për redaksinë e Albinës. Fisniki nuk ka qenë kur absolut kundër asnjë redaksie. Fisniki vetëm u kon kundër kur ja kanë qitë fëmijët, sepse ju e tjeni që është kundra ligjit, pa pëlqimin e prindit, me qitë fëmijën me një portal. Për tjetër sen, Fisnikit nuk i ka pengu asë fare, edhe sa i përket për ishë martesës temë, të më nuk kam qenë atëri divërcuar edhe ka qenë kur gjë e sakt aty. Po, Albina? Okej, se kisha probleme me rjetën, kërkoj shumë falje pash në momentin që nuk duaj. Unë kam respekt sigurisht për Fisnikon, sepse në fundit është partneri një këngëtares që unë kam najtë me herët me të, dhe për shkak të kësaj meselit që është krijuar, na Fjollën mos kemi mujtë me marë, sepse ajo s'ka pranu. Do me thënë thjesht, ne jemi gazetar bjeta, dhe të edhi shumë mirë që kur flitët për këto afera dashurie, duhet me pas me patjetët burimet të sakta dhe fotografi, sepse unë asë nuk e kom njoft me parë Fisnikon dhe asë që kam dasht me e njoft, për shkak që qasja ti ka shi neshë si redaksi, ka qenë do me thënë thjesht me ironi, nga në adoletru si portal, si keli drejt fëmijet me i publiku, e që për fëmijet kërkaj publikisht falje, mirë po në rast që në një farë mënyrë ti nuk e turp të bësh një gjithë të til, pëse me pasë në turp me publiku në fund të fundet. Do me thënë, zonja në fjallë nuk duat ja përmanda samre në asa gjë, ajo ka kërku në dim, në mënyrë që buri saj po indat për një këngëtare si Fjolla Morina. Ka që ka qenë kërkesa? Albina, që ta kuptojmë, ish bashkëshortja e Fisnikut ka kërkuar ndim në redaksin tuaj për çfarë? Jo direkta, jo për diku shenja atë, që për momentin duat mbetë. Po, qartë. Po, dhe për dram. Për çfarë ka kërkuar ndim? Në mësimu për çfarë të ndimonit ju? Ka kërkuar thjesht që mos të ndahet, mos ndahet, mos i prishet familja. A duke e bërë publike, Fisniku të tërhiqet nga Fjolla dhe që ndrej me familjen e vetë? Me aqë sa unë di, që ofshe e gabuar, nuk kanë qenë të divorcuar. Fisniku thëtë që janë kanë qenë të divorcuar, letë mbetet ajo që të për, që ka nuk duat mbetet, dhe asë një nuk kam dasht me thane, dhe pse kam pas tesa të tila, është pa dhja që Fisniku e ka përdor, kur veç është publiku. Tash Fisnik blojdo është, nëse ti për gjdo lajmë, para lajmëron pa di, më besët që krejt ato 500.000 euro që i bën aparatin, besëm që krejt kanë në shku me umar me media, sepse të qenurit person publik, më besët se sa ka antë mira ka dhe anjo të mira. Më besët. Po thua që, Albina, ti po thua që Fisniku ju ka kërcënuar? Si gazetar? Për mes dikuj tjetër, sa të takoj atë person, sa të shkoj në zyret e ata, do ju të regoj, fmitë e mi, cila është e vërteta jote, ndërkoj që, ndërsa ne thamë që do jesh në një panel me gazetar, nuk ishte asë një loj reagimi apo kundërshtie nga ana jote, në fakt, për që... Jo, nuk e kom di që është Fisniku realisht, po mirë që është, sepse mu dha mundësia me të regu, që na, unë si Albin, si gazetare, thjesht që 8 vite që bëjë këtë punë, nuk kam asgjë personalisht me Fisnikon, por thjesht është detyre jona që kemi besnik dajtë publikë. Qartë, një sekundë këtu të lutëm, Albina. Ne kemi qënë shumë të ndershëm e të gjitha palër për të reguar kush janë tëftuar në emision. Si që kemi qënë, dhe me Fisniku kemi thënë me panel gazetarës, edhe me ju kemi thënë që është Fisniku i ftuar. E para kjo. E dyta, doja ndalesha tek Fisniku. Pse kjo këto akuza, ndajteje Fisnik për këto marrëdhënie jo fort korrekte dhe të mirë me gazetarët, me median? Absolutikisht, Fisniki nuk ka qenë kur kundër medjave,
asaj që tha si mënyrin direkt të kërcënimit gjona ndëgjëm. Ju e një gazetar vetë edhe kur publikohet ftyra një femiju, ku flasë të në Evropë, në Belgjikë, në Zvicër, mund është mi patit edhe mund është më dënu me burg. Këtu edhe në shkollë, kur shkon femiju, pa e në shkru në fillim vitit shkollor, pa në shkru me pëlqimin e prindit, që apon mja qitë mja publiku fëmijës tënë fotët në shkollë, na për website, na për gjonë, e le më për portale, apo kuptën. Kjo ka qenë për mu shumë e ronë, kur mi kanë qitë fëmijë e me na për portale, se te kjo fundit për mu, ose për ishë bashkëshurë, për të mujnë me qitë që ka durë, se na jena të mitur, po për fëmijën nuk ki drejti pa pëlqimin e prindit me qitë asë një fotografi. Besoj që dhe ju e dini. Po, të kjo pjesë ka absolutisht drejtë, edhe në momentin që madje ti vetë mund të kesh postuar në rrjetet e tua sociale, nuk mundet ta marrin dhe ta përdorin në publikisht pa pëlqimin të në Albina. Albina kërkoj falje, këtu të paktën publikisht kërkoj falje në pjesën e fëmijëve. Jo, për pjesën e fëmijëve që ndronë ajo që thotë Fisniku, sepse fëmijët janë deri në 18 vjeç, askush nuk ka drejt të publikoj edhe në qofë se Fisniku i ka publikuar i rrjetet e veta sociale. Por, në linë të asaj që përthoshtë edhe Albina, se edhe vetë unë kam, jam marrë me këtë historin, kemi shkruar për këtë historin edhe kemi folur, reagimet e Fisnikut kanë ardhur që në momentin e parë që është bërë publike që është pjesë e një marrëdhënie tjetër. Pra është një trekëndësh, është trekëndësh, ka qenë trekëndësh Fjolla, Fisniku dhe bashkëshortja që është tani ish bashkëshortja besoj. Edhe që në fillim reagimet e Besnikut nuk kanë qenë fortë e Fisnikut, më fal ndjes, nuk kanë qenë fortë të mira kashi medias, kanë qenë me ironi, postime ironike, do të bëj kështu, do u hedh në gjyq, kështu që jo, këto janë ironike, se derdhe postimet ironike gjithë secili dhe luan dhe përdor gjuhën. Kështu që vinë janë në vrasë. Po, pra është diçka konkrete që mos ta bëjmë bisedën teorike. Konkretisht ty si gazetar, konkretisht jo, mua me Fisnikun jo, nuk kam pasur asnjë kontakt. Jam tërhequr në kohë, domethënë. Albina, u mohua komplet nga Fisniku. Nuk e di nëse ti ke një prov për këtë akuzë që ka ardhur kundrejt teje dhe redaksisë ku ti punon. Kisha dashur me vazhdu kur Fisniku të jetë i ftuari jone dhe aty mundemi me bu publike gjitha gjëra. Që mos ka bëjmë kështu tamam si panel gjyqësh, unë ndërsa më përshëndet gjithve sepse kam probleme internet si duket këto në zyrë për momente. Dhe nëse duhet me i komentu deklaratat e Fisniku të nuk e ti veç aje dhe zote e dinë se për kojt ka, po si do qovë bravo se po arin me të njëqë. Si pas mendimit tënë, si njeri që ke ndenjur, vetë me fjollën, e nje, dhe e kënë djekur edhe historinë tyre, për kë e ka? Po besoj që ndoshta bre dhe për agjencinë uftimeve për problemin që e patë, se ndoshta nuk është me tamam sa i tha dhe vetë me dikët që ke patë historisë mundet me pa tjetër me qenë keq me të dirin atë ma, sepse në fund të fundit partner quhët kur në të mirë dhe në të keqë, do me thënë si në biznes, si ndështem, si në sukses, shtu që në mos për fjollën, si që pojmonë vetë Fisniku, ndoshta për agjencinë uftimeve me cilin kishin probleme në Maldivës për bileta këtyre gjërave. Ha, Fisnik? Jo, absolut, nuk jenë rria dhe aje që kërka përse problem. Kur të vinë atë jo në studi të disë shkërë të qëta. Kur drap? Dakor, ti vazhdojnë, tani jemi në këtë studio. Falimderit Albina se me që kishe probleme me internetin mund vjosh. Falimderit për këtë ndërhyrje. Fisnik, në gjitha këto që thua, duke si kur i ka përcen, do më dhënë, e bën lojën fillimisht në rrjetet sociale, pastaj deli mirë, kur kërftohesh në për studio televizive, jo nuk e kisha për këtë, jo nuk e kisha për atë. Fisniku nuk e ngacmon asë këndë, për zotën, unë jem shumë i sinqer, shumë transparent, kështu që Fisniku nuk mirë. Jo, transparenta është në momentin kur ti thua, përsa ko thua që ora i me vlenë më te për se karriera e dikujt, atër transparenta është kur thua emrin e desiden një person nëse ata mujnë me marë si personale, po në nuk kom që ati bëj... Fisnik, kam unë një pytje, atë pëlqen fama? Jo, me të regu drejten, nuk më pëlqen fare, e kisha avon krejt, vetë mësë me pas fama. Se su një vetë vetja, kupten... Shiko, shumë e thjesht që ti të mësë thjesht me i famë, shumë thjesht në bill Instagramin, ose thjesht mësë posto asë gjë që mund të meret për kujnë, shmangi këto, pëse nuk e bën këtë gjënë. Qofse nuk pëlqen fama. Shta dhe me kuon do t'i mbyllim dhe gjitha rjetet sociale. Oke, në momenti që do mbyllish Instagramin, do besojmë që këto nuk janë kunja, atëherë do e marim shosit mirë që e më pasaj.
Okay. Shumë e mirë që këshilë, Simone, faleminderit. Ja, kemi një deal, kështu që pas një muaj... Me Fjollën, kur ka qenë hera e fundit që keni komunikuar? Para një muje, rafërsisht, kështu diçka. Si shok, duke pyetur për shëndetin, apo? Jo, jo, ka qenë atë ndarja, do më thonë, nuk ka që jena, më diku që jena ndarja, s'ka asë një muj që jemi nda, do më thonë, tri javë një muj, kështu diçka mund të quajtë. Jeni akoma follow në Instagram apo jeni hequr? Jo, pse s'kemi asnjë kontakt. Qartë, nuk kam më komunikim mes njëri tjetrit. Jo, fare hiç. S'kemi asnjë komunikim. Sërse që keni ndarë dash, mira, se kur ndajeni mirë në rrjetet sociale vazhdohet akoma. Po tani një gocë që thyhet nuk ngjitet më, kështu që nuk mund një njeri pas një lidhës me me unë për vetë ju, nuk kuj me me të shok ose diçka, kështu që nga gjithë, se juve nuk keni folur në fakt për atë që do të ishte më rëndësishme që ju të flisnit, për ngjarjen që ka ndodhur në kufirin e famshëm mes Shqipërisë dhe Kosovës, ti ke ndonjë përgjegjësi morale të paktën ndaj... Për atë gjë nuk isha pas absolut hiç qef me bisedu, sepse alo ajo punë është në gjykim, edhe nuk isha ndasht me ndërhy, sepse nuk do të ishte mirë, s'kam qef flasë për atë gjë, absolut. Qartë, po... E vlerëson Fjollën për gjithë sjelljen e saj? Po, e vlerësoj, pa tjetër, unë tash edhe më herët, unë me një njeri që kam pas lidhje, kam hangër, kam pi me të, unë absolut nuk flas keq për të, pa më horë parazysh a njeri mundet me fol keq për mua, se që ka do, po unë nuk jam asi kalibri, nuk jam asi karakteri. Nuk flet kesh me një njeri me cilin ke qeni lidhur, keni ngrën, keni pyrë, keni ndarë shumë qka bashkë dhe që do të mund kishe qënë edhe prinder të një fëmija të dy së bashku? Pa shqytëllë, kur t'jesh i martuar normalisht... Jo, sepse është folu shumë për shtatë zani, për foto, është parë dhe ridiku një bark pak i rëmbullakosur, do rajote mbi barku në Fjollës. Jo, s'ka as pak i vërtet atë. Nuk ka as një të vërtet në të gjithë të histori. Do donje, do dojet ishe babaj një fëmija me Fjollën? Ose e keni pasur dëshiren më sakt, kur keni qënë bashkë me njëri tjetërin për të pasur një fëmijë? Ska qënë dëshira nga asë njëra palë? Paj, dëshira, ta është dëshirat me një lidhe kur ti e ki lejloj dëshire, po... Pra, ka qënë dëshira për të pasur një fëmijë normalisht? Paj, dëshira, kur ti është me një lidhe, dëshira është gjithmona, kuptën, kështu që... Ja, pra, se... Pisnik! Falimderit për këto minuta që ndërhyre dhe që u tregove i gatshëm për të folur deri në këto pika të paktën, pavarësisht se cilët do të ishin gazetarët përballë. Gjithmonë Fisniki është shumë i hapur për gjithë gazetarët, edhe pse Cikja ajo është kolegja juve më herët, Fisniki është gjithmonë i hapur për çfarë do pyetje, çfarë do sani, gjithmonë më keni këtë. Falimderit, Fisnik, edhe ti i hapur në gjithshka, edhe ne absolutisht të ndershëm në prezentimin e tëftuarve për njëri tjetërin me cilët do t'i ishin tëftuar në studio. Si Albinës për pranin e Andit dhe Fisnikut, edhe Fisnikut për pranin e dy gazetarve. Falimderit dhe mbetemi në kontakt. Shifemi për rrjetet sociale tani. Me sa duket. Shkojmë në ndërprerje publicitare, pas pak në pjesën e tretë, në disa minuta shumë shkurt e ka jo që në fakt ka qenë kryefjala e ditës së sotme nga zhvillimet e çmimeve Oscar. Jo çmimet në vetvete dhe kush i fitoi, por gjesti i Will Smith ndërsa ngjitet lart në skenë dhe një shuplak ndaj drejtuesit, cili e preku në një pikë shumë të ndjerë për të tek e shoqja. Pas publicitetit flasim.